Edirama nuk i ndalë përpjekje që rezoluta e dikë martit e viti 2011 të rishikohet. Për këtë një dit më parë, Krye Ministri është drejtuar me një letër kryetarve të shteteve dhe qeverive të të gjitha vendeve antare të këshillit e Europës. Qëllimi kësej letre si pas kreut të qeverisë shqiptare është përheqen e njollës të turpit të trafikimit të qënjeve njërzore, bi kombin ton dhe mbi vetë këshillin e Europës. Raporti dhe rezoluta që pasoi nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës u mbështetën më tepër në spekulime se sa në fakte, në thashë theme që qarkullonin në vend të provave. Në fund të letrës, Rama kërkon që Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës të miratojë kërkesën e Shqipërisë dhe të nisë procedurat për një raport vijues për të korrigjuar atë që kryeministri e konsideron një gabim tragjik. Çështja ka një rëndësi superiore, si jo vetëm për të mbrojtur të drejtat e individëve të akuzuar pa drejtësisht për krime që nuk i kanë kryer kurrë, por ka të bëjë me qytetarët e vendit tim, Shqipërisë, që vazhdojnë të jenë shënjestër e stereotipeve të rrezikshme të babazës si ky dhe viktimat e armiqësisë të xenofobisë që akuzat të tilla ushqejnë. Më 12 tetor, Rama ju drejtua asambles parlamentare të Këshillit të Evropës me një fjalim 40 minutësh ku kritikoj vendimin e marrë një vite më parë dhe kërkoj që rezoluta e zviceriani dikmarti të rishikohet.